Siç edhe dëgjuat nga presidentja e Kosovës, Kosova ka probleme të mëdha të sigurisë, që sigurisht lidhen me Serbinë. Dhe në mos për gjë tjetër, për këtë i ka aleatët të domosdoshëm ekzistencial. Do ta diskutojmë këtë, por jo vetëm, edhe një zhvillim që ka ndodhur në Serbi dhe që lidhet me Shqipërinë dhe Kosovën. Me Nureddin Pishin është ekspert i sigurisë. Zoti Nureddin, përshëndetje. Jemi, po. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Po, me kënaqësi. Atere, ju e dëgjuat, zonjën Osmani, dhe në fakt është e formuluar në mënyrë me një saktësi matematikore, do të thosha. Pra, problemi kryesor i Kosovës është siguria, dhe veçanërisht siguria në veri, dhe veçanërisht siguria që lidhet me problemet që ka me Serbinë. Siç e thot presidentja, Kosova nuk mundet ta bëj vetëm pa aleatët. Ju si e shihni ose më sakt, si do ta përkthenit deklaratën e presidentes Osmani në lidhje me këtë çështje? Po, gjithsesi, presidentja ishte jashtëzakonisht e qartë në prononcim, pra ka të bëjë që ne me aleatë e kemi bëj lirin, por edhe pasën edhe shtetë ndërtimin. Kështu që, do më zëshmërështë në këtë fazë të tranzicionit, pra, kur po ngrisin kapacitetet, pra policin më e kemi të tem të përmbyllën ku të ngrisin kapacitetet edhe non operacionizimit të sajnë, dërsa fësë ka është në fazën e transicionit, pra si forcë armatosur, jemi dikon në fazën e dytë dhe pritët vitin 2018 të përmbyllët ajo, edhe me kërkesat vazhdueshme për antarësim në NATO, gjithësisht në fazën para prake në partneritetin për pas. Mendoj se partnerët tonë, ndërkombëtarë, pra edhe këfori si pas misionit të Kombit Bashkuar 2024, pra rezolutet, por edhe tani kur janë asaruar raportet, pra gjithësare me sistemin e shumë destruktiv Serbisë ndaj Kosovës, për kundër pra dëntim bashkimit e Europian edhe Shtetë Bashkuat Amerikës për një marveshje, në zbatimi marveshja e vazhdan të jetë kërsnusen të e Kosovës, pasi që në aktualitet ka ofru e forësat armatosa gjyko 300-500 metra nga via kufitare Kosovës, edhe njësit paramilitare gjithandej duke filluar nga Sjenica, flas komunat në veri perendim, pra të Kosovës, pra Sjenica, Pazari i Ri, Rashka, Diri, Kopauniku. Kështu që situata përgjithsisht është e tensionuar, por që brenda Kosovës, pra flasim për tendencat e Serbisë për të destabilizuar Kosovës, nga jashtë, por edhe me mundësi të një lufte hibride duke infiltrua forca, sigur që është ajo e Radojçiqit më 24 shtator, por përgjithsisht KFOR-i ju ka përgjigjesh me njëherë me ngritit kapaciteteve duke i rrit këto forca, duke ngrit gjithashtu janë të trefishu forcat në 4 komuna në verit Kosovët, janë 4 fishu e kontroli i kufirit me Serbin, pra edhe normal policia Kosovës kryen detyrat si pas mandatit të saj, duke mbajtë rendin se sigurin publike. E qartë. Zotin Redin, si që edhe po e shpjegoni ju, me të gjitha forcat serbe për rreth kufirit, me të gjitha rreziqet e siguris, me të gjitha tensione, duke pasur parasysh Banskën, a është e drejt që t'i bëhet karshilëk aleatve të cilët janë NATO, ata janë KFOR-i, ata janë ata që, si që thate dhe ju, çliruan Kosovën, janë garantues të sigurisë së saj. A është e drejt që të bëhet karshilëk ndaj tyre? Jo, mendoj që vazhdimësi do të kemi një partneritet vazhdueshëm me prezidencën ndërkombëtare në këtë rast, edhe KFOR-in, pra sipas mandatit që ka, por njëkohësisht rezolutës 2024, por edhe prezidencës të Ulexit, pasi që nëse flasim për sistemin e reagimit në rast një rreziku të mundshëm, atëherë reagu si para është policia Kosovës, pra ministrisë speciale, ministrisë tjera në mbështetje, ndërsa reagu si dytë është Euleksi, i treti vije KFOR-i, ndërsa forcat sigurisë Kosovës është në fazën e tranzicionit. Pra, është me rëndësi pra kruciale në vazhdimësi të kemë bashkëpunim edhe koordinim edhe normal kooperim me prezencën ndërkombëtare të sigurisë, pra në këtë rast KFOR-in dhe Ulexin,
edhe gjithandej me gjithë këto përforcime që një forum kanë vu sigurin, ka shi gjitha të një kërstimeve, jo vetëm ndaj Serbisë aktualisht, por edhe ndaj kërstimeve të reja për Balkanin që vinë nga tendencat geostrategike të përfshirjes të mundshme, geostrategike të një hapjes një konflikti që fare përtetohet nga Rusia. E kuptoj. Ndërkohë kemi pasur një zhvillim në Serbi që lidhet edhe me Shqiprinë, por edhe me Kosovën. Ka vazhduar ajo që mund ta quajmë poker spionësh apo ruleta e spionazhit, ku Serbia thot se ka arrestuar një qytetar të Serbisë nga Jagodina, të cilin e akuzojnë si pjesë të një grupi më të gjerë, ku ka pasur arrestime më përpara dhe që akuzon për spionazh, qoftë për çështje politike, qoftë për çështje të sigurisë, në favor të shërbimit sekret shqiptar dhe të Kosovës. Unë do doja që ta diskutojmë zotin Nureddin, por do doja të shikojmë një material shumë të shkurtër, edhe për të pasur një informacion më të plotë dhe ta diskutojmë bashkë pikërisht këtë çështje. Dhe këtë zhvillim në fakt më të fundit sot. Antarët e Agjencisë për Siguri dhe Informacion në Serbi, BIA, kanë arrestuar një tjetër person në ndyshimet për spionazh. Mediat serbe raportojnë se në Pranga është vendosur një shtetas serb nga Jagodina, pas dyshimeve se po bashkëpunon me Shërbimin Informativ Shtetëror të Shqipërisë, SHISH, duke vepruar në bazë të urdhrave të tyre. Ai është arrestuar teksa po kthehej nga jashtë, ndërkohë që i është caktuar masa e paraburgimit deri në 30 ditë. I dyshuari ishte i angazhuar në mbledhjen e të dhënave relevante politike të sigurisë dhe ekonomike në Serbi. Në disa raste ai ka filmuar lëvizjet e forcave të sigurisë serbe në komunën e Rashkës, në radhë të parë të njësive të ushtrisë serbe. Të dhënat e mbledhura ja dorëzoi kreu të këtij grupi spionimi, i cili më pas u apërcolli antarëve të Shërbimit Inteligjent të Shqipërisë, si dhe Shërbimit të Kosovës. Sipas informacioneve, ai dyshohet se ka mbledhur informacione për pjesëtar të caktuar të BIA-s dhe serbëve nga Kosova dhe me urdhër të tyre është angazhuar në situata krize në veri të Kosovës, siç ishin protestat dhe ngritja e barrikadave. Antarët e BIA-s zbuluan në fillim të vitit dhe arrestuan një tjetër shtetas serb që dyshohet se ka qenë në krye të grupit të spionazhit. Në pranga ka rënë edhe Adis Dazdarević, zyrtari lart dhe kandidat për këshilltar komunal i Aleancës Bosnjako-Serbe në zgjedhjet e fundit lokale në Novi Pazar. E ndoshëm, edhe këtë material ka më shumë informacion në lidhje me atë që ka ndodhur. Zotë Nureddin, unë vetëm pyetja është në fakt shumë e thjeshtë. Pse pikërisht tani Serbia po luan këtë lojën e pokerit të spionëve? Tash ju them, çfarë kjo BIA si agjenci kombëtare e inteligjencës, ajo merr duhet të ketë prerogativa ekzekutive, pra ta arrestoj. Mirë po, sa ishte Aleksandr Vulin para se të shkarkohej, ai ka futur në kuadër të BIA-s edhe një pjesë të njësi speciale të policisë Serbisë, e cila ka detyra të veçanta për arrestime. Këto llogaritën nëse janë kjo pjesë e njësitit special futët në kuadrë të BIA-s, atëherë e humë kuptimin kjo e agencioni, pasi kjo loj agencioni, pra agencionit të pamëtarët inteligencës, nuk kanë autorizime ekzekutive, nuk kanë drejtë arrest, për të rrimit forcës, pra vetëm në rastet mbrojtje. Pra me këtë tregon që Serbia është një vend autoritar, që nuk një aspektin demokratik, pasi që një agjenci e tillë ka detyrë apo mandat të mbledh, propunoj, analizoj dhe dërgoj informacionet lidhur me veprimet, të qoftë që sigur këto që po pretendohet që janë spionazhe e diçka tillë. Jo, në kuadër kësaj ka pas edhe afera të tjera të pra të shpalljes personave ngrata, për shembull një atashe ushtarak, zoti Schneider, nga ambasada kroate, e cili u shpallë mu për shkak spionajit, që së fare s'ka bëj me lidhje me spionajit, më dhe ishte edhe një rast si një diplomati shqiptar, edhe ta vinë rada të këta qytetarë të komunitetit, qëtë Bosnjak, apo dy tjerë komunitetit së të ashtë këj fundit i Jagodinës, të regon vazhdimësi të futje së frigës, pra
kjo merë zgati rolin e një njësie fashiste që ka obligim të njërë spekulative apo të etiketoj personat e saktuar qoftë politikës apo si më qishtë e rastin e Lizarevic edhe me të tjetë me qëllim që të krijoj një sistem që një agencion i tjetë që s'ka mandat edhe ishpallë si persona si spion, një kostisht ajo vet i areston, pas që në kuadrë saj ka në pjesat të njësis speciale që famkesh i vullin i kalon në kuadrë saj. Pra, kjo të kalon kompetencat i një agencioni kombëtarë të inteligjencës, që s'ka prerogativa ekzekutive, dhe tjetra që në vazhdimësi mundohet të ngritë që sistencione edhe në nivelin diplomatik duke shpallë persona non grata për spionar, por edhe qytetarë të vetë kinse përbashkëpunëtorë me agencinë e inteligjencës qoftë Shqipërisë apo të Kosovës. Mendoj që këto etiketime vetëm janë një formë e një veprimi autokrat një shteti në krye me Vučićin, edhe mundohet një formë të një luftë speciale ndaj shërbimeve duke janë veshë kinse janë pjesarë të shërbimeve sekretet apo të inteligjencës të vendeve Shqinje, qoftë Kroasis, qoftë Kosovës apo Shqipëris. Mendoj që të e në tendenca me qëllimet caktuar një luftë të themë speciale që në kupton përfshin edhe nivelin politik, dhe si është persona që janë politikë, së u që kështë e rastit Dizarevic, pa mandej Zotin Schneider, që është nga kori diplomatik, që si është ja të ashe u shtarak i Kroacis, por edhe qytetarët sërbë duke jeti jetuar për bashkëpunim me agencijit inteligjencës të vendeve Shqinjës, ku që është Kosova dhe Shqipëria. E qartë. Zotin Nureddin, falemderit shumë që ishit me ne sot. Falemderit shumë vërtet. Respekt dhe knasi. Falemderit shumë.